Adhe që është muna e bioenergjisë? Si kur në wireless që po kyqem na, në router, passwordin, sa ki passwordin e wirelessit, që shtu përshtyp që ashtu është edhe bioenergjia. Dhe më thonë, bioenergjia arjeti i energjisë pozitive, energjisë universale, energjisë zotit, që shdush quje, ka egzistun këtë botë prej që është kriju bota. Më këpëtën, dhe më thonë, ato e kena dhurat na, e civilizimet e lashta kanë ditë qysh me u kyq në qëtë rjetë, në qëtë bio rjetë. Ta është për shambull nëse kyq është e tonë, a jam unë e rëtere, a jam unë e një... Jo, edhe unë edhe ti qëtë pjesë që pe perceptojmë si hapsin, edhe shkencërësht është e vërtetu me Amerikanë të i thojnë natural grid, me cilin na jem të konektum në qëtë planet ku jetojna, edhe e kemë një farë lidhëshmërie me njëni tjetërin, edhe pse nuk besojmë që e kemë. A më këpëton, ta shë në momentin që jo në fut në fushën tonë energetike, atër kom akces për me të trajtu qëfar dhe problemi që ti ki.